Përshëndetje, kjere në këtu me video të reja, sot jena këtu me Panda Loçkomana. Jo, mos harroni me përdor promo kodin Edmond, ku i keni 35% depozitën e parë, e ne po shkojna po i depozitojmë dikun një 800 euro me kripto si gjithmonë, e konfirmojmë edhe desa të konfirmohet depozita, kthehemi pas pak. Dhe ja ku kthehemi depozitave se na ka ardhur Loçkomana edhe për juve i kena dy promo kodat cilët ju mundi mi provu këto te bonusi. Hajde ta provojna promo kodin e parë. Any strike edhe promo kodin e dytë, so any restricted. Shohim na promo kodin e dytë. Mos harroni edhe ju mi provu këtu edhe any convert. Ok, GG. I kena edhe 11.000 molla, gjithashtu mos harroni me ble premiumin, është 7 euro, ku i merrni 100 molla në ditë edhe promo kode every day, every day. Ja për shembull ky promo kod, hajde ta provojmë edhe çet promo kod. A është? Hajde për hajde. 10 molla nga super. Gjithashtu i keni edhe daily kartën, kësaj radhë po shkojna 5. Nesha, mene kom pos nish. Daily kartën ja kallzova, taskat edhe fragmentat. Gjithashtu i keni exchange edhe so mare, edhe store ku mundi me ble shka dëni jo. 968 euro lëshkomona i kena, kështu që po të dojna me dorë me një profit jashtëzakonisht të madh. Edhe po shkojna me disa case-a, ti hapim delfinin, mati se kom qelë po më do këta. Hajde po shkojna të delfinit, një tre delfina, shpejt e shpejt. Mos harroni çuna like, subscribe, share, comment dhe regjistroni në giveaway, harrovam ja kallzu giveaway, që tash ja kallzoj hiç mos t'ja. Këto janë dy giveaway të cilat duhet të mbushen sa më shpejt dhe të zgjedhet fituesi ku është. Kjo është giveaway prej 630 euro edhe giveaway tjetër prej 131 euro. Kanë vetë këto 5 veta, këto 6 veta, kështu që i keni këto një karambit, një talon knife prej 398 euro, mundi me do depozit 20 euro edhe do më të case-at si të lirë ka 2-13 cent janë duhet. Gjithashtu edhe eventi Halloween akoma është, hajde për silë me njëherë, 6 në aroj. Shka po bja gjoshi? 6 e back, kur gjo heq puna saj. I kom bop. Hajde për shkojna po qelim tash case-a, në metën 913 euro. Për qelin i case. Që ta në korsa kom qelë zia, shka ka hajde për qelin një. Hedgehog. Hajde thik me njëherë. 112 euro, nice. Nice, profit. Let's go, baby. Let's go. Hajde diçka të hajrit. Narma që ta pa Asimovin be narma. Ala njerë. Çuna mos harroni linkun në description, e keni për mu regjistru. E keni 35% deposit. Let's go, baby, 140 euro apet. Qëta jena bre? Hajde be një thik. Galil Sugarash. 41 euro. Një thik më konë ma drop që kukri knajfin. Fuck, ose Huntsmanin. Po, që ke lore, s'ka ka keq. A ka Blood Sport. 123 euro që snipe shpesh pe apo? E ke vukon. Si ke 7 7 super super. Hala një herë. Nale. Nale be të Blood Sport, jo bo. Hala një herë për. Evo po shkojna me një battle. E si pas me një pas. Hajde kukri kna, kukri, kukri bre familje, pala me në kukri edhe dy cëpa e që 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 pas pas me. Hajde shkojna e qelmi molla. Të bike kukri knajf që aty u kryke za sena, baba. Që të na i thik bile, si letin, leje si letin. Sa kje parakordi. Nale bile. Parti pastaj. Hajde shkojna me një battle. Battle, një vësë një. Prishtina, një pull. My name is Crash. The Delfina. Një sharka e që i klatë s'na, dy sharka. So bana 42 euro. Ko delfini më rëllo? E pas kanë heka që allo? Delfin, where are you? Që? Sa delfina më në vjen? Dy delfina, okej. Edhe i kena edhe 5 euro. Let's go. Një vësë ne shkojna me battle-in ma të fortin planet. Mos harroni çuna like, subscribe, share, comment, se po kallat në erë. Para më në pas apo duhet me një herë. Që 16 euro i Allah haverit. Sharki, kur një snipe që ky shark s'na ka vonë. Kur hes jeta ti. Qërë, qërë. Hajde, nale, nale! 2 euro. Pa, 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 ati 2 euro. Që ati jep sa, të se ka. O, Delfin, jep na diçka. Lema, 90 euro, 90. O, 69, ma të jena. Ndoshtë jena plus na, bele. Bele ti ka ovëm që të pare. Thikën. A, që kjo është rajt është. 132, 107 euro. Let's go, baby. Let's go. Sa pare kena keli, s'ta di që ta është. A konaj profit a s'koa. Ko gja kështu kena kop. Po më duke që më pare tona kash. Pak minus. Ti jekëm që të centa ketë njerë, ta lirojna pozitën. Kështu që tani me këshyr me dol profit diçka ma shumë. So vojnë, 55 euro, harrova një sken zarë që. A, që 41 euro. 14 euro, sa keq. Edhe që ta është jena 20 euro, edhe që ta 26 euro. Hare. Hare një, po është, 47 euro, super është. Hare shkojna sken dice. Një gjashtë, e që jo shtatë, no, për mi 5.000, ma, o, nër 5.000, ka, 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 hare, apet nër 5.000. Që tash, tash lunë, sa ne, sa këne, për të do të më zgjodh veç njënën. Nër 5.000 apet. U, të më na termën, e. Hare për mi 5.000 apet. Let's go, baby, let's go, baby. 1081 euro. Okej. Hare për mi 5.000 apet. Super. 1147 euro. Nër 5000 që thonë. Okej. 1263 euro, kështu që 400 euro plus, lë që mona qëto pa ti që montojmë, pa ti bojna cash out, a. 12.000 molle pas me hare, 500 qëto. 500 qëto. Do molla ta kështu mos po drop në sena. U, dy thika, dy parakorda, njëna bele do të me ra. Se bje një parakord dhe rrezikoj. Po berë be parakord, po berë parakord familjen. Ua jo, kësi, hare molla. Që kjo AKG s'po të ka hije. Unë jam pult, unë rrin hije. Hala o kameleon, dy copa, po. Njëna bele berë. Njëna ra, 5 euro. Pi, familje. Hala një herë. Tare që të ma 4 bile. Që është, mirë, mirë. Mirë, so keq. Hare që të ma 4. 4 euro. Hare shkojna s'ken dice, qëtu 4 shet. Për mi 5.000. Nice, më ne, shka marrë kështu. Që kje nërë 5.000 ashtu. A, për mi. A, që kje për mi 5.000 ashtu. A, 1263, dhe s'ka mona, veç pihekom që të se da ma shumë zia kon, ka në i case, 37 cent. Lion Club. 8 cent. Kështu që, po shkojna po t'bojna, mos harroni më regjistru edhe një herë në giveaway ma të fortin planet, që e dini edhe jo vetë, 630 euro. Një depozit 20 euro edhe këtu më regjistru një qele 12 kesa. Linkin e keni në description edhe në komentin e parë, në koment është dhe më thoni klikushëm. Kështu që shka po metet për neve është me shku me t'i bo cash out që të pare edhe me t'i marrë në gjep djath kësaj radhe. Dhe sa marrëm ato të krepsës. 2-3 sekunda. Që kjo AKG po ka hije. Shkojna dhe qomona. Tap, tap, tap. 1260 euro, po na bikan. Peace out, mos harroni like, subscribe, që të ju del vetë se konfirmohet pagesa. Shihemi videon e ardhshme, deri atëherë, bye bye.